Si kalove? Lart, që bërë? E, fillu, më, më në fund, shumë shumë mirë. Tani, ne do shkojmë në këtë drejtim, pra do shkojmë Zoguzi, 21, Vasil Shanto, Bryli. Vasil Shanto, Bryli dhe pasaj 21, Shanto. Po, do ndjekim unë 23. Po, do shkojmë dhe në qëndër të kutë të vajës. Sa ndërhyrje kemi, pra në çdo segment? Kemi dhe që ndërhyrje është bërë? Në segmentin nga Zoguzi, dherë të 21 vjetori, kemi trotuar, përsi bicikleta, gjënë prim dhe pastaj separator për porsin e dedikuar të autobusve. Pasaj nga 21 vjetori, dherë të Bryl, dherë të Vasil Shanto Bryl, 21 vjetori, rrugë e Kavajës, kemi vetëm porsi të dedikuar të autobusve. Shumë mirë. Ne kemi vendosur plakat e reja, pastaj kemi një... Do bëjmë asfalt kuq me biokomponent. Asfalt kuq, lider asfalt kuq, 1.5 metra. Dhe pasaj kursi autobusit do marri praktikisht fashën më të afërt me të. 2.5 metra, 1.8 metra me separator. Super. Në ishull në gjelbrimin duke heqen, nuk heqen masin për mërë. Asin për. Kam shumë do të bëjmë në i krasit ose në gjepër. Po, krasit e kemi në masive. Tani, sa stacionat autobusit bëjmë nga këto moderne? Aktuale nuk do ndryshojnë, por se cilë autobus e se cilë stacion do kënë tabelën, të cilën e kemi përcaktuar në të gjitha të dhënave saj. Tabela është elektronika apo tabela fizike? Tabela fizike, do ketë pozicion. Shoku si tam, alem dhejë, me kratë leta. Do ketë pozicionin aktual, itinerarin, do ketë një diagram horizontale që do të rëkojnë të gjitha ndajnë. Vetëm e do jetë tabela klasike urbanit që kemi mirë ato me gizin? Po, tabela klasike urbanit mirë ato me gizin. Do ketë edhe një diagram. Kam shumë edhe njerëz më shumë i referohen urbanit akoma. Tani, stacionet autobusit kryon një xhep, si bëhet? Po, kryohet një xhep. Pra nuk se njerëzit presin kursirit biçikletave, pra kemi xhep aty që... Po, një xhep në të gjithë stacionet autobusit. Shumë shumë. Por e veçanta është që të gjitha tabelat do të jenë informacion më të mjaftueshëm për të gjithë. Dhe oraret fikse kur vjen. Oraret fikse dhe itineraret dhe vendodhen aktuale ku është tashmë autobusi. Tani, kjo është faza paraprake që ne bëjmë para se të fusim sistemi digital me projektin tjetër të autobusit. Me që vitin tjetër ne do kemi këtë kryqëzitetin me zetar të kulturës, ne kemi kërkuar gjithë këtyre rreth rrotullimeve vëmë një vepër. Po. Po një instalim ose një gjë tjetër, se ajo e bukra njerëzve ju jep një ndjesi të zbutjes, të ngadalësimit ashtu. Po të shikosh gjithë eksperimentet urbane në botë ku ka një vepër arti në rreth rrotullim, njerëzit ulën, e kundrojnë, ngadalësojnë shpejtësinë. Shumë mirë. Mirë, këtë besoj që do ta filloni shumë shpejt, ose mund të filloni paralelisht disa fronte. Jo, paralelisht. Po s'është thënë të punoni vetëm këtu, mund të hapni. Jo, patjetër. Atje do kryen të gjitha punimet natës. Ta çon një brigadë atje, çon një brigadë po. Duke qenë se ajo është hyje shumë e dhënë. Ne do ta aty mund të punohet nga mesnatë deri në 5 mëngjes. Vetëm natë. E kemi bërë një rilevim aktual, kemi njoftuar edhe bizneset që janë. Bizneset që projekte. Ne që brenda gushit duhet ta bëjmë. Vetëm merak që kam është koha. Në momentin që ne maksimizojmë gushtatorin, dhe do dalin faqebar. Aktualisht po vazhdojmë punimet në segmentin nga Zoguzi rreth 21 vjetorit. Këtu do të bëhen punime kryesisht në ndërtimin e korsisë së biçikletave dhe korsisë së trotuarit, duke respektuar të dy siguritet edhe të komësorëve dhe të pedalusëve. Pra ajo që ka kryer prioritet në këtë kontratë është korsitë e dedikuara të autobusëve. Do preken tre segmente të caktuara: Zoguzi 21 vjetori dhe 21 vjetori, pastaj Vasil Shanto, Vasil Shanto Bryli dhe më kryesorë 21 vjetori dhe rrugë Kavajës drejt qendrës. Çfarë ka dhënë prioritet kësaj kontrate janë dhe tabelat informuese të cilat do të vendosen në çdo pikë stacion autobusi, të cilat nuk do të lëvizin, më është e rëndësishme të bëjmë këtë njoftim që ta stacionet nuk do të lëvizin nga pika që janë, por tabelat do të kenë një rëndësi të veçantë, pasi ndryshe nga tabelat e zakonshme do të kenë një informacion më të detajuar për vendodhjen dhe kodin unik të zonës, itinerarin dhe numrin e itinerarëve. Gjithashtu do kenë edhe një diagram horizontale ku do të shpjegohen të gjitha ndalesat, por dhe shpesia autobusëve, jo vetëm në ditët e javës, por dhe në ditë festa shkollare dhe në ditë pushimi. Ju falenderoj shumë, e di që është afër mesnatë dhe ajo që kemi premtuar që do shfrytëzojmë maksimalisht gushtin dhe shtatorin që njerëzit janë me pushime. Po kemi thënë që do shfrytëzojmë gushtin dhe shtatorin duke nuk kuptuar edhe natën. Kjo do thotë që në disa nga kantierët do punojmë me tre turne, por në disa kantiere si ky ne do punojmë kryesisht natën, që mos jemi bezdi për qytetarë, pra do punojmë në një mënyrë kirurgjikale. Po e fillojmë kënjësia 7, pra gjithë segmenti nga Zoguzi në drejtim të 21-shit dhe të Vasil Shantus, dhe ajo që ndodhe që gjithë qytetarët jenë të informuar, që ne do të kemi korsi të biçkletave të monopatinave, praktikisht ne kemi parë se si e gjithëm Tiranën me 1% qytetarëve që përdorin biçkletat edhe monopatinat, sot jemi në një situatë ku po e përdorin 10%. Kjo do të thotë që sa më shumë të inkurajojmë këto itinerare dhe sa më shumë të inkurajojmë këto korsi, aq më shumë heqim garkesë. Pra për gjithë njerëzit që thonë korsitë e biçikletave i shqetësojnë, duhet mendojnë po sikur këta me biçikleta dhe monopatina të ishin gjithashtu me makina. Do kishte më shumë trafik. Po sikur të ishin ata në autobus, do kishte më shumë dyndje në autobus. Pra,
çdo njeri që zgjedh një mënyrë tjetër alternative me këmbë ose me biçikletë me monopatin, praktikisht i ka ikur trafiku dhe i ka bërë dhe një nder dhe atyre në autobus dhe shoferëve. Ajo që ndodh pastaj, kemi një ishull gjelbrimi që do të jetë një pikë izolimi dhe për çështjet e sigurisë, këmbësorët dhe ciklistët të jenë sigurt dhe pastaj pjesa e kursisë dedikuar do të jetë për autobuzët. Ne kemi parë disa eksperimente shumë suksesshme, ke rruga Durrësit tek rruga Dritan Hoxha, praktikisht kursia e autobusëve shkon në një mënyrë eksprese dhe bëhet shumë komode për të marrë autobusin. Autobusi ngadal sot kur futet në trafik me gjithë tjerë. Kështu që ne duam që ato pilot që kemi bërë ke Dritan Hoxha dhe që kemi bërë tek rruga Durrësit, ne ta vazhdojmë edhe përgjatë Unazës. Do të kemi disa ndërhyrje në këtë fazë të parë. Ky është pjesë e një studimi që ne kemi bërë me qeverinë gjermane, Gizin dhe KPV-n, por përpara se të blejmë autobusat e rinj, do duhet kemi infrastrukturën. Kështu që praktikisht po fillojmë tani me infrastrukturën bazë, të asaj skemi që quhet urbani, siç e quanin prindrit tanë dhe gjyshurit tanë, e njihnin urbani të gjithë mënyrën e funksionimit të me autobus në Tiranë, kështu do i kthehemi atij brendit që e njohim prej gjeneratës si mënyra më efikase dhe më e lirë e transportit, që është transporti me autobus. Kështu që për gjithë qytetarët do funksionojmë si le të themi një sistem domino. Pra dominoja e parë fillon ke njësia 7, pastaj vazhdojmë ke njësia 5, nga njësia 5 shkojmë tek njësia 2, nga njësia 2 ke njësi dhe kështu me radhë. Një nga ndërhyrjet kryesore që nuk është ke le të themi Unaza e tretë, ose nuk është le të themi të akset kryesore rruga Kavajës, rruga Durrësit, ka të bëjë me njën e Kastriotëve. Kështu që për gjithë qytetarët, jo vetëm të Tiranës, por edhe të Kamzës, që kanë një bezdi të jashtëzakonshme, njën mbas urës praktikerit aty ku është rruga për Kodër Kamës, është rruga për Bathor, është rruga për të kthyer prapë tek Bregu Lumit, është rruga pas Kuqanit, pra janë 4-5 rrugë, aty do të punojmë me një rreth rrotullim të madh, do të jetë një shpëtim për gjithë ata qytetarë që vinë, shkojnë e vinë nga Tirana për të punësuar, lidhet një lagje shumë e rëndësishme e Tiranës, që gjithë pjesa 1-11 përtej Lumit, që është Kodër Kamza, dhe sigurisht për gjithë qytetarët fantastik të Kamzës, që janë një krah pune jashtëzakonshëm që vjen çdo ditë dhe ikën Tiranë, ose edhe për studentët e mrekullueshëm të Kamzës që vijnë për të studiuar në Universitetet e Tiranës dhe kthehen në shtëpi. Dhe ajo nyje merr të paktën 15 minuta nga jeta e secilit. Dhe kur mendon që 15 minuta çdo ditë janë disa ditë jetë që ti merr vetëm një nyje që ne kemi futur si pjesë e këtij projekti, që është le të themi pjesa më nevralgjike, por që do doja që edhe aty të punohet në atën. Ndaj dhe mirënjohje gjithë qytetarëve që na kanë mirë kuptuar, që kanë zhvendosur makinat teksa ne punojmë. E di që do të bëjmë pak bezdi derisa të mbarojmë, por praktikisht do të punojmë në secilin stacion nga pak ditë. Mbarojmë 3-4 ditë tu, zhvendosim një stacion tjetër, që pastaj shtatorit na gjemi Tiranë sistemuar, kursi biçikletash për gjithë Unazën, kursi dedikuar autobusësh, një hartë moderne të asaj që quhet sistemi urbanit dhe fakti që shumë shpejt fillojnë punimet, tani që doli dhe leja, edhe për terminalin kthesë në Kamzës, ashtu siç doli në Lundër një super punë me terminalin, heqin trafikun interurban dhe e mbajnë vetëm për trafikun urban gjithë pjesën tjetër të Tiranës. Kështu që do ma bëni Allah, doja t'ju vizitoja këtë mesnat për t'u siguruar që keni gjithë mbështetjen edhe gjithë bekimin e gjithë qytetarëve të Tiranës për një punë që ndoshta na bezdis pak, por kur thënë njerëzit nga pushimet do të gjejë një situatë transformuar. Shumë faleminderit edhe me krahtë. Faleminderit. Faleminderit shumë.